24.6 miliard lek është shuma që qeveria i detyrojt biznesit vendase të huaj. Ministri Financave Shkëlqim Cani ka bërë publik raportin e auditimit të Deloitte, ku 65% të shumës e marrin punët në infrastrukturë, më pas vjen shëndetësia dhe arsimi. Si pas kreu të financave, në këtë borx janë vetëm faturat e papaguara që qeveria u ka firmave, dhe këtu nuk përfshihet TVSH-ja e parimbursueshme. Dolli atë që Deloitte identifikoi shifrën 24.6 miliard lek, që buxheti i shtetit i detyrohet biznesit edhe njerëz të brendshëm apo dhe të huaj. Kjo shifër ka në pjesën e vet, nuk do të hyj në detaje, do kemi kohë për të marrë më në detaje më pas. Ka në pjesën e vet sektor të ndryshëm të ekonomisë, po pjesën dërmuese për dieni e ka pjesa e infrastrukturës që zë afërsisht 65% kësaj shume, pastaj vin me radhë edhe shëndetësia edhe arsimi. Përsa e përket shlyerjes së këtyre detyrimeve, Ministri Financave deklaroi se pavarësisht dëshirës për të shlyer gjithçka me një këst, kjo do të varet prej huas që do të merret. Sipas Canit, aktualisht po diskutohet me FMN-n dhe Bankën Botërore për marrjen e një borxhi. Ministri Financave ka patur dhe e ka ende dëshirën që të shlyhen të gjithë njëherësh për të mos e bërë me tranche. Kuptohet që kjo nuk është ndorë të Ministrit Financave, sepse, si që kam thënë, këto nuk do të shlyhen nga parate buxhetit, por këto do të shlyhen me një hua të marë, dhe ne jemi në fazën e negocimeve. Aktualisht, Ministria Financave ka nisur verifikimin e kontratave në teren, pas të cilave pritet të nisë edhe shlyerja e detyrimeve.